Gati, fillim? Ok. Atëherë mirë ditë të gjithë. Mirë se keni ardhur në konferencën zyrtare për shtyp të kombëtares para ndeshjes me Kazakistanin. Jemi këtu me trajnerin Edi Reja dhe me kapitenin e tretë Berisha. Vetëm do t'ju lutesha të ishit sa më koncizë dhe të flisim më shumë për ndeshjen me Kazakistanin, sepse ne do kemi sërish një konferencë për shtyp pas disa ditësh të trajnerit për ndeshjen Bielorusi, kështu që do kemi mundësi të flasim sërish. E fillojmë me pyetje më një herë për Berishën. Berisha, e ndeshje miqësore kundër Kosovës, besoj që ju rrit edhe le të themi në një farë mënyrë ju bën gati për këtë sidhje me Kazakistanin, që sigurisht është shumë e rëndësishme. Po, me siguri që çdo fitore të jap siguri edhe motiv më të madh për me shku edhe në ndeshjet e tjera për me fitu. Me siguri që ndeshja me Kosovën e ka rëndësinë e vetë, mirë po jo si kur kjo me Kazakistan apo edhe ndeshja tjetër me Belorusin. Mirë po, me siguri ne jemi shumë koncentruar për këndeshje, edhe pse treneri ka bërë disa ndryshime, do më thonë, me ndeshjen me Kosovën. Mendoj që gjithë që unat bën një ndeshje shumë të mirë, edhe besa që në të armen, trenerin do shta do kjetë më shumë vështirësi për saj përket formacionit. Mirë po, ne jemi të knaqëm si grup dhe besoj që këto dy ndeshjet do i fitojnë. Fakti që tani kundër Kazakistanit kthehen disa prej titullarëve, sepse sigurisht nuk ka më kohë për eksperimente, besoj u ezauruan ndeshjen me Kosovën, është një plus më shumë, një ndim për ju që ndoshta ndiheni më të sigurt? Po, me siguri kemi lojtarë me eksperiencë, kemi edhe lojtarë të rritë, cilët janë duke bërë shumë mirë. Do më thonë, ndeshja e fundit ishte një ndeshje shumë e mirë, si që thash për gjithë. Dhe me ardhin e disa lojtarë, apo lojtarë më eksperiencë, do më thonë, mund të them që kualitetit do të rritë edhe më shumë. Dhe në këto ndeshje, me siguri që kur duhen pikët, atëherë duhet të jemi gjithë bashkë dhe të bëjmë atë më të mirën e më të shumë. Shiriti kapitenit mendon që është një përgjegjësi më shumë për ty, apo me eksperiencën që ke, beson që nuk do të ndikoj as pak, do të jetë njësoj si më parë? Nuk ndron asgjë, për mua gjithmonë kapiten apo jo kapiten, jam munduar gjithmonë ta dha maksimumin. Fitoria me Kazakistanin është objektiv për Shqipërinë për të cënuar vendin e parë në grup dhe për të shpresuar te kualifikimi. A ju fut në presion ky fakt? Jo, por ne me siguri që është ndeshje shumë e rëndësishme dhe nuk mund të jemi në presion, pasi mendojmë që jemi një ekip më i mirë se Kazakistanin në radhë parë dhe mendoj që jemi duke përgatitur ndeshjen në mënyrën më të mirë të mundshme. E njohim kundërshtarin, kemi luajtur edhe muajin e kaluar, kështu që e dim për cilësinë dhe me siguri që edhe faktori i shtëpisë do na ndihmojë edhe më shumë dhe shpresoj që të mos kemi probleme. Në Kazakistan morëm një rezultat jo ashtu siç e donim, një rezultat të mirë. Fakti që do të luajmë këtu në Shqipëri, kemi akoma më tepër presion duke marrë parasysh faktin që atje nuk patëm i paraqitje aq dinjitoze. Atëherë, unë nuk mendoj ashtu, mendoj që patëm paraqitje të mirë. Ajo ndeshje edhe mund të përfundonte me rezultat 2 apo 3-0. Rastet i krijuam, raste të pasërta shënimi, dhe me siguri që ndoshta po t'i jepshim ato raste që kishin shumë të mira, do flitë ndryshe. Mirë po, unë mendoj që në sidomos ekipi reagoj mirë, sidomos në mbrojtje, duke krijuar edhe raste si që thash më herët, dhe ajo që mungoi ishte goli. Kurse me siguri tani jemi në shtëpi, janë kthyer edhe disa lojtarë të cilët ka munguar dhe besoj që kjo ndeshje duhet të tregojmë më konkret. Ju tha që e njihni skuadrën e Kazakistanit nga ndeshja e parë që bët. Majtë sa keni parë, cila është pika më e fort e kësaj skuadre dhe ajo më e dobët ku mund të shfrytëzoni pak më mirë?
Atëherë, kjo ekip është bukur mirë organizume në mbrojtje dhe mundohet që të shfrytëzoj kundërsulmet, mendoj. Dhe në këtë pjesë, mendoj që jemi të përgatitur mirë dhe po ashtu do të mundohemi që të shfrytëzojmë edhe dobësitë apo edhe gabimet e tyre. Trajneri ka punuar më shumë në aspektin tekniko-taktik apo psikologjik, sepse një dëm shumë të madh ka bërë fakti që deri diku Shqipëria i ka konsideruar ndeshjet e fituara me këto skuadra në Ligën e Kombeve. Po, me siguri, sikur ndeshja me siguri tani nuk do të ketë ndeshjet leta. U mendoj që çdo ndeshje ka rëndësinë vetë, taktikisht, teknikisht dhe gjitha gjonat. Dhe ne, si po ashtu edhe treneri, mundohet që të përgatit ndeshjen më së miri që është e mundur. Atëherë Berisha mund të edhe të largohet për stërvitje, të është dëmpi me trenerin. Po. Pronti. Atëherë, po. Në misione me Kosovën keni marrë sinjale pozitive nga një pjesë e mirë e lojtarëve. Ja u vështirëson kjo punën për të vendosur edhe formacionin në ndeshjen me Kazakistanin? Beh no, difficile no, perché oramai diciamo le scelte sono state fatte, adesso poi tra l'altro sono arrivati in giocatori tipo Giasula, Cicca che non c'era. Abbiamo messo delle qualità importanti, non solo dal punto di vista tecnico, ma anche come esperienze, anche come fisicità. È chiaro che devo tenere in considerazione anche la partita col Kosovo, che abbiamo avuto altre nuove, diciamo, altri nuovi risultati per quanto riguarda il rendimento, anche dal punto di vista qualitativo, perché ci sono stati degli esordienti e hanno dimostrato di poter far parte di questo gruppo e sono giocatori chiaramente che ci danno un po' più di freschezza e considerando anche la prospettiva futura che ho già detto altre volte questo che stiamo lavorando non solo per adesso ma anche per un discorso di costruzione futura e queste partite amichevoli come quella col Kosovo servono anche a questi giocatori per fare esperienza e a me per trarre delle conclusioni e avere anche dei giudizi di questi giocatori. Allora, per quanto riguarda per esempio il Kosovo, abbiamo avuto dei buoni risultati, dei giudizi direi particolarmente positivi e sono molto soddisfatto, non solo per il risultato, ma anche per le prestazioni. Era un po' lunga la storia. Sì, atëherë, sigurisht vështirësia në këtë pjesë pra dihet, por unë po themi i kam bërë zjedhjet e mia me lojtarët që kam vëmëlluar. Tashmë për fat mirë kemi dhe Gjasulin që është bashkuar grupit edhe Cikalleshi i cili do tjetë i gatshëm pasi pati probleme fizike pra para ndeshjes me Kosovën. Sigurisht jam i lumtur që kam marrë disa vlerësime, pra kam arritur të nxjerr disa konkluzione nga misioria me Kosovën, jam i kënaqur për, jo thjesht për rezultatin, por jam i kënaqur edhe me paraqitjen që bën disa nga lojtarët, pra qoftë debutuesit, cilët për mendimin tim treguan vlera, dhe them se mora të Shqipërisja, pra mora disa sinjale mjaft të mira për sa i përket të ardhmes, sepse siç e dihet ne punojmë edhe për skuadrën e të ardhmes, sigurisht miqësorët janë për lojtarët e ri, pra që ti mund të provosh lojtarët ri dhe jam i kënaqur sepse përveç rezultati pozitiv, pra siç e thash, arrita dhe në disa konkluzione që do më vlejnë shumë. Mister, me përjashtim të miqësorës me Kosovën, kombëtare nuk ka shënuar as një gol në 3 ndeshje zyrtare. Si mendoni ta zgjidhni problemin e golit? Ka humbur shumë raste, apo jo? Duke ka humbur raste, por nuk ka arritur të konkretizoj. Si mund të zgjidhet problemi i golit? Partita con il Kosovo, la nazionale ha avuto tante occasioni, ma ha segnato poco nelle ultime tre partite.
come pensa di risolvere questo problema? Cioè, a parte il Kosovo, nelle altre partite abbiamo sofferto davanti alla porta. Davanti alla porta bisogna essere molto più concreti, perché il mister può solo preparare le partite e fare in modo che i giocatori arrivino in area di rigore, che si creino delle situazioni. Poi chiaramente c'è anche qualche volta la buona sorte, perché abbiamo avuto in due partite una decina di occasioni per fare gol, non ci siamo riusciti. E in queste due gare qui il gol bisogna farlo, perché la nostra volontà è quella di vincere le partite e raggiungere il primo posto possibilmente. Abbiamo l'opportunità di farlo ed è chiaro che per farlo bisogna concretizzare, bisogna essere molto più concreti, soprattutto sotto porta. E auguriamoci di aver sbagliato questi gol in queste partite e ce li siamo riservati per queste due gare. Questo è il mio augurio, insomma, no? Perché sai, i gol bisogna farli quando capitano, soprattutto spesso, e abbiamo creato molte occasioni, bisogna metterla dentro, non si possono vincere le partite se non la metti dentro. Ok, sicurisht puna e per të pra në momentin që del para portës ne duhet jemi gjithmonë konkret. Trajneri ka për detyrë të përgatisë ndeshjet. Dhe fakti që skuadra del pra ka pasur raste për shënim do thotë që është bërë një punë mirë, por sigurisht na ka munguar pak edhe fati në këtë drejtim. Është vërtet që kemi pasur shumë raste. Por tani duhet jemi më kujdesshëm para portës dhe të shënojmë gola dhe sigurisht duke fituar për të arritur objektivin tonë që është vendi i parë në grup. Uroj që të jemi shumë konkret para portës dhe uroj që pra ato rastet e humbura që kemi pasur në ndeshjet e kaluara, domethënë ti shlyem të herë dhe djem të kenë ruajtur golat për këto ndeshjet që vlen shumë. Mister, moduli i përdorur nga ju 3-5-2 është kritikuar shpesh, por edhe zvendësimet dhe lëvizjet e shpeshta në formacion. Në këto dy sfida, dhe kryesisht me Kazakistanin, do ke ndryshime në formacion, do jenë lojtarët të cilët kanë më tek për experience? Kush do luaj në ndeshje me Kazakistanin, pra lojtarët që e njohin? Non ci sono dei titolari specifici, poi si può cambiare di volta in volta, però io oramai ve l'ho già detto altre volte, so che spesso ci sono discussioni sul modulo perché tanti vorrebbero magari altre situazioni, però io non posso cambiare da una domenica all'altra, insomma, no? Io oramai sono partito con questa situazione e ve l'ho già detto altre volte, noi terminiamo questo ciclo, finiamo con queste due partite e non penso di cambiare, diciamo, sistema di gioco. Abbiamo trovato delle sicurezze e continuiamo con queste sicurezze, finiremo queste due partite, finiamo questo ciclo, auguriamoci di poter ottenere il risultato che è nella nostra speranza, nella nostra volontà. I giocatori sono carichi e vogliono fare delle grandi prestazioni e finiamo questo ciclo, poi giriamo pagina e vediamo se si potrà modificare qualche cosa, però attualmente non intendo assolutamente cambiare modulo di gioco. Pra nuk është shumë, nuk është ai shkollaj të ndryshosh skemat. Unë e kam nisur pra, po themi, rrugtimin në këtë kompeticion me këtë skem. Kam punuar me këtë skem dhe sigurisht që kam besim, sepse rezultatet deri diku më kanë dhënë drejt në fushën e lojës. Nuk është kaq kollaj pra ndryshosh, nuk mund ndryshosh skema çdo të diel apo ndeshje pas ndeshje. Unë kam disa lojtarë tek cilët kam krijuar siguri, kam bindjen që mund të japin maksimumin me këtë skem dhe do vazhdojmë kështu. Është rëndësishme pra të marrim maksimumin e këto dy ndeshje. Pastaj me të mbaruar këto dy ndeshje, ndoshta mund ta rishikojmë, nuk është se jam i fiksuar pra mas kësaj skeme, por sigurisht në varësi të lojtarëve edhe ndonjëherë skema zgjidhet ashtu. Lojtarët janë të motivuar dhe unë uroj të marrin maksimumin këto dy ndeshje. Pastaj flasim edhe për skemat sërish. Më tepër se edhe tek skema ishte ideja edhe tek ndryshimet e shpeshta në formacion, pra luan Roshi më pas Lenjani më pas një alternativë tjetër. Formacion më sonë në modulo, ma që sonë kambiamenti tra i gjokatori, pra cioè una volta gioca Legnani, una volta Rossi, una volta un altro. Ci sono tanti cambiamenti. No, io di solito convoco 20 giocatori e ogni giocatore ha un ruolo specifico. Io ho due giocatori
per ogni ruolo, pertanto non gioca uno o gioca l'altro, perché io non voglio creare dei dubbi all'interno, cioè per formare i gruppi, per formare squadra bisogna che i giocatori abbiano delle sicurezze e giocano parlando con loro dove si sentono. Allora per adesso abbiamo optato per questa soluzione, siamo andati avanti sempre così, abbiamo fatto le buone prestazioni e qualche volta il risultato non ci ha dato ragione. Anch'io speravo di vincere almeno una partita nelle due, o col Kazakistan o con la Lituania, invece purtroppo lì non abbiamo vinto, allora adesso siamo costretti a vincere queste due gare, quello che ho detto prima, per poter raggiungere l'obiettivo che ci eravamo prefissi. Però sai, partite facili non esistono più perché sono tutti organizzati, noi chiaramente siamo favoriti in questo girone, però sai, tante volte i favoriti non raggiungono l'obiettivo, però noi adesso attualmente abbiamo la possibilità di raggiungerlo. Per quanto riguarda i giocatori che scenderanno in campo, chiaramente cerco di scegliere i giocatori più adatti per poter affrontare questa formazione del Kazakistan. Adesso li conosciamo già perché abbiamo giocato un mese fa contro di loro, li conosciamo, adesso non so se giocheranno gli stessi, e anche i giocatori, facendo le analisi di questa squadra, sappiamo già dove possono avere qualche difficoltà e dove c'hanno i punti forti, e allora abbiamo una conoscenza perfetta. Però sai, poi la prestazione qualche volta ti viene bene, ci sono anche gli avversari che devi tenere chiaramente in considerazione, però noi siamo pronti ad affrontare il Kazakistan, poi la Bielorussia parleremo dopo, non mi interessa attualmente. Il nostro obiettivo è quello di fare bene in questa gara e possibilmente vincerla, e dopo poi parleremo per l'altra gara. Ok, pra unë zakonisht marr 20 lojtarë dhe kam pothuajse 2 lojtarë për çdo rol, por në fund pastaj vetëm njëri prej tyre do luajë në fushë. Lojtarët që kam grumulluar apo të cilët unë kam aktivizuar, pra më kanë krijuar një farë sigurie gjatë gjithë kësaj kohe. Dhe kanë bërë paraqitje të mira, më herë kemi marrë rezultate pozitive, ndonjëherë ka ndodhur që nuk kemi marrë edhe rezultatet që kemi merituar. Për këto gjëra që ndodhin, sigurisht do doja të kisha marr pikë, do të doja të kisha marr fitore ndaj Kazakistanit dhe Lituanisë, por për mënyrën si shkuan gjërat nuk arritëm të merrnim pra maksimumin e mundshëm, por tani jemi të detyruar të fitojmë të dy ndeshjet e mbetura që të arrim objektivin tonë. E kam thënë edhe herë tjera, nuk kanë ndeshje të lehta, nuk kanë kundërshtar të lehtë, rival të lehtë, janë të gjithë skuadrat të organizuar, ne mbetemi favoritë. Sigurisht, lojtarët që kanë luajtur më përshtaten më shumë, më thënë mëzjetet që kanë bërë janë lojtarët që më përshtaten më shumë në ndeshje. Sigurisht do e të fokusoshim të ndeshja në Kazakistanin, tashmë e njohim më mirë, kemi bërë një ndeshje muajin e kaluar, e dim ku janë pikat e tyre të forta dhe të dobta. Unë shpresoj që të paraqitemi mirë dhe të arrijmë objektivit tonë për të marrë këto 3 pikë. Pastaj do të flasim edhe, do kemi mundësi të flasim edhe për ndeshjen me Bielorusinë. Misterisht kontrata juaj me Federatën Shqiptare të Futbollit, a keni firmosur apo vazhdimësia juaj varet në këto dy ndeshje të respektive? Depende da queste due partite, dal risultato di queste partite, o avete già firmato? No, no, col Presidente abbiamo fatto un programma di 2 più anni ed è chiaro che la volontà nostra è quella di continuare, però chiaramente noi come tutti i tecnici sono condizionati dal risultato, no? Chiaramente se magari fai bene, fai dei risultati oppure la federazione è contenta del lavoro che fa un tecnico, chiaramente il rapporto può continuare, la mia volontà col mio gruppo è quello di continuare. E l'ho già detto altre volte, noi siamo stati bloccati per questo coronavirus perché volevamo fare certamente altre cose, cioè, per quanto riguarda la parte tecnica, per quanto riguarda la parte fisica, anche per quanto riguarda la medicina sportiva. Stiamo lavorando per un discorso futuro, però poi chiaramente il tecnico e io personalmente, se non faccio i risultati, se non ottengo dei risultati, è chiaro che sono in difficoltà. I contratti poi valgono fino a un certo punto, perché non è detto che un tecnico può anche lasciare, perché se non si sente adeguato oppure è convinto di non poter fare bene, può andare anche via. Non è la prima volta che sono andato via da una società se le cose non quadravano. Non sono legato al contratto e non sono legato ai soldi. Mi interessa molto invece questo sì, il progetto. Il progetto mi interessa molto per poter continuare questo tipo di rapporto. Insomma, auguriamoci che
i risultati ci diano conforto da poter continuare. Pra un kam një kontratë me aktualisht me federatën, pra për drejtuar kombëtare. Sigurisht unë duhet të vazhdoj, por siç e dini çdo trajner është gjithmonë i varur nga rezultatet që arrin të marrin në fushën e lojës. Sigurisht nëse federata do jetë kënaqur me punën time dhe me rezultatet që kemi marrë, me shumë dështirë do të vazhdojmë. Sigurisht kemi pasur disa probleme rrugës për shkak të pandemisë, pra që na krijoi shumë vështirësi në programin që ne kishim, duke mos na lënë punojmë. Por jemi përpjekur gjithsesi të bëjmë maksimumin për të ndërtuar ekipin e së ardhme. Siç e thash, pra nëse nuk ke rezultate, sigurisht një trajner apo edhe unë mund të jem në vështirësi, por dëshira ime është që të vazhdoj. Nuk është se jam i lidhur pra me federatën apo me kombëtaren, nuk është thjesht një çështje kontrate. Nuk më lidh thjesht, jam i lidhur me kontratën, por nuk më interesojnë, pra nuk është çështja te paratë. Unë mua më intereson ky projekt dhe kam shumë dëshirë të vazhdojmë në këtë mënyrë. Okej. Okay? Nesër është ndeshja me Kazakistanin. Cili prej reparteve ju shqetëson më tepër? Duke marrë parasysh faktin që na duhet fitore me patjetër për të pretenduar objektivin, dhe kjo do të thotë që na duhen gola, por nga ana tjetër na mungon, kemi edhe shumë mungesa në mbrojtje. Si është të parë nga ana juaj, si e keni gjetur një zgjidhje të ndërmjetme? Come può trovare una soluzione per questi problemi, cioè per l'assenza in difesa e per il fatto che soffriamo per trovare un gol? Vabbè, l'assenza in difesa, chiaro, ma però ho le soluzioni perché rientra Ismaili che era fuori e abbiamo delle soluzioni anche per quanto riguarda gli altri centrali. Jimmy non ha giocato l'altra partita, però giocava ogni tre giorni, l'ho lasciato un po' respirare, è recuperato bene, adesso sta bene. E pertanto in difesa ho tre soluzioni. Poi c'ho il ragazzo che non è ancora, diciamo, pronto per poterne lì qualche difficoltà c'è, però speriamo che questi tre giocatori reggano questa partita e forse anche la prossima. E per quanto riguarda la fase offensiva, lì bisogna farò delle scelte, penso, adeguate. Perché per quanto riguarda il gioco stiamo migliorando, l'ultima partita abbiamo fatto bene e abbiamo preparato bene anche questa gara in maniera da sviluppare un po' di più il gioco sulle verticali, perché dalle volte perdiamo troppo tempo e bisogna avere molta velocità d'esecuzione, soprattutto su difese schierate come potrà essere il Kazakistan, perché anche loro hanno il 3-5-2 o 3-4-3. E allora sotto quel punto di vista lì hanno sempre, diciamo, quasi 6-7 giocatori sulla linea difensiva, troveremo difficoltà a liberare certi giocatori perché non ci sono tanti spazi, allora lì bisogna avere velocità d'esecuzione e abbiamo preparato queste soluzioni anche negli allenamenti in questo scorcio di periodo che siamo stati insieme. È chiaro che bisogna avere la garanzia difensiva, l'abbiamo già fatta vedere, che abbiamo, diciamo così, soffriamo meno in fase difensiva perché abbiamo delle coperture, abbiamo giocatori validi. Per quanto riguarda la metà campo in avanti, qualche problema l'abbiamo avuto in questo periodo, in queste due gare. Poi per il resto, le gare precedenti abbiamo sempre trovato lo spiraglio, abbiamo sempre fatto dei gol e sono mancate solo in questo periodo. Adesso vediamo se riusciamo a trovarle in queste due partite. Questo è il nostro augurio. Sigurisht që kemi mungesa në mbrojtje, por për fatin mirë vjen rikthehet pra Ismaili, i cili është i sigurisht në mbrojtje. Gjithashtu do kem në dispozicion plotësisht edhe Gjimshitin, të cilin e pata lënë pushim për shkak se ka pasur shumë ngarkesë me klubin gjatë kësaj kohe, por sigurisht është stërvitur normalisht dhe tani është plotësisht në formë. Pra paka shumë mbrojtjen unë kam të zgjidhur pavarësisht se kemi mungesa të rëndësishme, patjetër që ka vështirësi, por uroj që të bëjmë një paraqitje të mirë edhe me këto lojtarë që kemi. Në sulm kam bërë disa zgjedhje adekuate, pra do përpiqemi të përmirësohemi. Dhe në rastin konkret ndaj Kazakistanit e dim që do të jetë vështirë sepse është një nga ato skuadra që luan me shumë lojtarë mbrapa, pra është shumë e vështirë të çash një mbrojtje që rrit gjithkohës e pozicionuar me një numër shumë të madh lojtarësh në vijën e fundit.
Edhe ne do na duhet të luajmë, pra Kazakistani përdor skemat 3-5-2 apo 3-4-3. Do na duhet të luajmë me shumë shpejtësi. E thash pra te pjesa mbrojtëse kemi një farë garancie, e treguam dhe në ndeshjen e miqësore në fundit, pra që kemi zgjedhje dhe jemi ok, kemi alternativa në mesfushë lart. Kemi pak vështirësi, por gjithsesi ne kemi arritur që të kemi pra produktivitet në ndeshjet e fundit, pavarësisht se na munguan golat topo themi dy ndeshjet e fundit, por në pjesën e tjetër të ndeshjeve të kaluara ne nuk kemi vuajtur, pra kemi arritur të shkojmë kollaj tek goli. Po, presioni që krijohet për ta fituar me patjetër ndeshjen kundër Kazakistanit, mendoni që mund ndikojë tek lojtarët? Po, influencare sui giocatori questa pressione di dover vincere questa partita a tutti i costi. No, no, la pressione è giusta perché nel calcio se non c'è la pressione non fai le prestazioni, perché tutti i giocatori devono avere la pressione per fare delle buone prestazioni, perché noi quando abbiamo abbassato un po' la concentrazione, quando non c'era la pressione, abbiamo sempre fatto brutte prestazioni e abbiamo perso anche delle gare. La pressione fa bene, la responsabilità chiaramente è grossa, perché quando devi vincere, sei costretto a vincere, è chiaro che un po' di pressione c'è, però non sono dei ragazzini o dei giocatori esperti, giocano già da anni e lo sanno bene che cosa vuol dire avere concentrazione e la pressione ci vuole. Peccato che non c'è la possibilità di avere il conforto dei tifosi, perché giocare in casa adesso non è che hai sempre la convenienza, perché se avete visto in tante partite nelle varie nazioni succedono dei risultati strani, perché non c'è più il fattore campo, non esiste più, perché non c'è la gente e pertanto la pressione non esiste, anche le squadre avversarie si avvantaggiano di questo e noi bisogna essere consapevoli che non c'è l'aiuto del pubblico. Allora la pressione diventa un aspetto fondamentale, importante, non è che si deve condizionare. Pra nuk është problem pra pjesa e presionit, mendoj që duhet presion, sepse pra presion është shumë e vështirë, pra që ti vesh lojtarët në kushtet e duhura në fushë. Është diçka që duhet, pra në momentet kur ne kemi ulur për qëndrimin, në ndeshjet e kaluara kemi pasur rezultatet negativa apo kemi gabuar, kështu që unë mendoj se presioni bën mirë. Unë ndjej mirë që kam lojtar me eksperiencë, pra që njohin këto lloj situata, që jam mësuar me këtë klim dhe din se çfarë është përqendrimi dhe çfarë është të luash në këto nivele. Më vjen keq që e kemi thënë shumë herë, për e them sërish, më vjen keq që të përpjesën e tifozër, pra që nuk do t'i kemi. Dhe po ta keni vënë re në ndeshjet e fundit të kombëtareve, pra që janë luajtur në Europë, ka pasur rezultate çuditshme, sepse për një fakt thjesht që nuk ekziston më faktori fushë, është njësoj si të luash brenda, si të luash jashtë, është një gjë. Dhe më vjen shumë keq që ne nuk do të kemi ndihmën e tifozëve në këto dy ndeshje. Edhe pyetja e fundit. Po. Çfarë përshtypjesh kanë lënë Bale dhe Seferi në miqësorë me Kosovën dhe pas asaj ndeshje meritojnë vendin e titullarit të dy kundër Kazakistanit? No, molto bene sul piano. Meritano di giocare come sai, meritano tutti di giocare titolari, però poi sai, sono caratteristiche diverse. E adesso è rientrato anche il Cica, che pensavamo che avesse qualche problema, invece poi abbiamo risolto anche questo. E pertanto lì davanti ho delle soluzioni, perché ho quattro giocatori importanti e chi gioca o chi giocherà sicuramente sarà in condizione, perché abbiamo Manai, abbiamo Cicalecci, spesso giocavano loro due, adesso vediamo se scelgo loro due o se tengo in considerazione Balai e Seferi. Queste sono scelte che lo farò solo domani, non ho ancora deciso, loro lo sanno che sono pronti, perché sono pronti tutti e quattro, e allora dovrò fare una scelta, diciamo, giusta per caratteristica soprattutto, non perché non siano validi o uno o l'altro. E poi abbiamo due gare ed è chiaro che devo tenere in considerazione anche contro chi giochiamo e dove sono, diciamo, i punti deboli loro. In base a questo farò delle scelte. Ok, pra sicurisht që Bale dhe Seferi bën një paraqitje të mirë, por janë lojtarë të ndryshëm. Unë tashmë kam edhe Cikalleshin pra në gatishmëri për këto ndeshje, pra po themi që kam 4 lojtarë që janë pak a shumë në nivel dhe mund të luajnë të katër.
Sigurisht do zgjedh ato që jam në form, por unë do të nuk kam vendosur akoma sa i përket pjesës ofensive, të shohim nesër në stërvitje, ato e din se çfarë mendoj unë. Unë njoh shumë mirë, janë gati të katër, por sigurisht do duhet bëj edhe zgjedhje duke pasur parasysh kundërshtarin që kemi përpara. Pra Kazakistani është diçka tjetër, Bielorusia është diçka tjetër dhe unë do duhet bëj zgjedhje duhura në bazë të rivalëve që ne do të kemi përballë. Okej. Okay. Faleminderit atëherë dhe mirupafshim. Faleminderit.